momentet më të vështira është që unë jam rritur me nonën dhe gjyshen, po përdor nona në zhargonin tim. Dhe një nga momentet më të këqija që nuk më kishte ndodhur asnjëherë të humbisja një person të afërt. Dhe para 5 vitesh dhe më shumë humba nënën. Dhe Nonën. nonën, po. Unë më ka rritur. Edhe se ti nuk e besoja, në fillim është ajo pjesa parë që ti nuk e beson, pastaj ishte shumë e dhimbshme të shikoja timat që po e vuan taj shumë, dhe ka raste që të përfshin ato emocionet shumë negative, truri që nuk e beson atë që po ndodh. Dhe ndodh ajo pastaj që thotë Zefina që vjen një moment që ti i mbledh emocionet, e mbledh veten dhe ndoshta në atë moment u bëra më e fortë për babin, që po e shikoja që po e vuante akoma edhe më shumë se unë. Dhe thjesht e kam përqafuar shumë edhe nuk friste asnjëri, thjesht ishte ato emocionet, po që ka qenë një nga këto gjëra që më ka ngelur pak, jo peng, po kur nuk e ke diçka është ajo që sikur të kisha bërë 2 muhabete më shumë, sikur të kisha ndëitur pak më shumë. Kë mbaj mend që aq shumë e lidhur kam qenë sa më thonin që kur kam qenë e vogël nuk më zinte gjumi dhe më merrte me çadër në shi, më shëtiste në oborr derisa të flija. Më mungojnë shumë gjëra, më mungon kur më pyeste si je, u lodhe sot. Mbaj mend që e kishte shumë bezdi kur visha gjërat zeza. Edhe Vërtet. po, edhe më thonë të mi hisha ato, ato mos mi vish, as ditën që unë s'do jem më. Dhe nuk i kam bajtur edhe nuk kam dashur as t'i vesh se më duke sikur ma kishte lënë kështu Si si amanet. amanet. Por nuk ka qenë moment që mund me thënë të drejtën ka qenë një nga këto momentet që shumë pak herë flas, sepse nuk më mblidhen shumë emocione dhe më kam marrë malli. Për çfarë të ka marrë malli më shumë? Nga gjërat që bënit bashkë, nga gjërat që flisnit bashkë. Një nga gjërat ka qenë kur uleshim në borë, kam pas, në vazhdoj të kem shtëpi private, edhe thjesht uleshim dhe mblidheshim gjithë në fëmijët, dhe thjesht na pyes dhe ose kur loznim edhe kishtë atë merakun që mos vriteshim, edhe thonim bëj kujtes këtu, bëj kujtes atje. Fakti që pyes të gjithmonë si e au lodhe sot në shkollë, për këto gjëra më ka marr malli për fytyrën, shumë herë prekja dhe historikisht i kam duart e ftohta dhe kur vinte dimri që duart janë akoma edhe më të ftohta, mi merrte dhe mi ngrohta. Ai se ti ngroh nona thotë. Kjo ka qenë një nga këto momente që më mungon shumë dhe ditët me shi nuk i kam shumë gjef, në dimri nuk është një nga këto stinat që unë e preferoj shumë, do shta dhe nga aktivitetet që bëj, por në njërë e lidhe ma ta, ajo zymëtësia e kohës, a i shiu ma kujton, se them që okej, okay, më zirë të kurisha e vogël, tani nuk e kam më, por që është procesi jetës. Edhe kjo ka qenë një nga gjërat që kam thënë dhe kam bledhur vetën kur ndodhi, edhe pse ishte humbja e parë, kam thënë që është procesi jetës që këto gjëra na bëjnë më të fortë, ti përballojmë gjithë gjërat e tjera, të gjithëve do na ndodhi një ditë. Normalisht e vuan ke ato emocionet, por që në ato momente, javët e parë ose javën e dytë, ti është tash që është procesi i jetës dhe çdo njeri e ka caktuar fatin e vet. Aty ishte, unë e kujtoj gjithmonë. Do të të marrë malli për të gjithmonë. Po, gjithmonë do marrë malli dhe ka momente që e kujtoj edhe nuk qaj, nuk mërzitam, sepse e di shumë mirë që kudo që do jetë do ishte që unë tisha gjithmonë e qeshur, pozitive, ashtu si që më mësoj, Dhe ti ashtu më si që më mëson të përgjërat më të përpiqesh të vogla. bëhesh dhe të bësh si donte ajo, ashtu Po, si donte të të shikonte po. ajo. Unë dërpaj, të gjoja Angjin dhe